me i kafshat dhe kënë nga Tirana dhe vazhdo rrugën. Tani unë po të flasë, unë kam studiuar për komunikim, o zotëri. Dhe unë po them që njëra strategji nuk po pëlqen, tjetra është më efikase. Ti punon për Milien, tjetri punon për grupin e Elibet, ju jeni politikë sot, jeni normale, më në interesa. D'akor, d'akor. Ti nga stacioni trenit në Paris, atje ku shet pica, vjen dhe na tregon neve ku punojmë. Tani na lër neve se nuk na hyn punë fare. Unë po komentoj. Dhe ne nuk madje që u them, vlla. Ç'është kjo histori mo për të ngel 30 vjet 30 vjet pas. Kasetën, po tash po marrin. Po tash kasetën. Ti vjen tu dhe më komenton, sa jam në televizion. Ti vjen të komenton Berishën. Ti as nuk e ke halucinant. Ti halucinant ti po shumë. Ti prendi. Mirë. Nuk komentosh opozitë. Se nuk flasim dot për fushatën e Partisë Socialiste, po e morët me personale kush shet pica dhe kush është i bler nga Partia Socialiste. Ta dëgjojmë. O Sidorel, po është idiotësi kjo që ndodh më vëlla. Mirë, t'lutem. Ndalu te fushata. Në qoftë se unë mendoj ndryshe nga Sidorela, i bie që Sidorela është e bler nga dikush tjetër. Unë kam menduar ndryshe nga doktori dhe më kanë thënë ka bler Basha. Kur unë kam thënë që Partinë Demokratike e ka Basha, a i Berisha, më kanë thënë këta të Basha, të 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 Ore, më gjo, po qa tha kush është zotria, kush është zotria. Dhe qa problemi ka në qofë së unë jam i majtë i herë. Në qofë së unë jam i majtë, qa problemi ka. Në natë qësit të fatë. Ore, jam i majtë, jam nga shati, o nuk jetojnë Paris si puna jote, o miku im. Unë jam, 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 unë Po bëjë tani, po të ka lezet që je moshe e timeti, ma e kupton, je moshe e timeti, duhet më mësosh mua të bëjt debat konstruktiv, dhe vetë fletë si Sali Berisha, vetëm duke që gjetuar dhe duke akuzuar njërës, ti e shitur, ti e i blerë, pas i loj, kjo është kulturë absurde, ti e bëjt jashtë, nuk është të bëjt, broj i detë, a ishtë i mërat i mërat i mërat i mërat i Po si është, ati më bërë. Okej, se shoqë do jetë pa mundur të flisni për Partinë Socialiste. Dëshmëri intelektuale.